Shkencëtarët zbulojnë se si të krijojnë energji elektrike nga ajri. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shkencëtarët që studiojnë njësër bakteresh përgjegjëse për tuberkulozin dhe lebrën kanë zbuluar një enzim që shndëron hidrogenin në energji elektrike dhe ata mendojnë se mund të përdoret për të krijuar një burim të ri dhe të pastër energjie. Enzima, e cila është quajtur HUC, përdoret nga bakteri Mycobacterium smegmatis për të nxjerrë energji nga hidrogeni, duke i mundësuar atij të mbijetojë në mjedise ekstreme dhe të pakta me lëndë ushqyese, duke analizuar enzimën. Studiuesit thonë se kanë gjetur një burim të ri energjie që mund të përdoret për të fuqizuar njësër pajisjesh të vogla elektrike portative. Ata publikuan gjetjet e tyre më 8 mars në revistën Nature, sipas mediave të huaja. Ne mendojmë se një burim energjie që përmban HUC mund të fuqizoj njësër pajisjesh të vogla portative duke përdorur ajrin, duke përfshirë sensor biometrik, monitor mjedisor, orë digitale dhe kalkulator ose kompjuter të thjeshtë, tha autori kryesor i studimit, Rhys Grinter, i cili punon si mikrobiolog në Universitetin Monash në Australi.